Familia gjashtë antarëshe veseli në lagjën Dijon të Shkupit thot se ka të vështirë të përballoj dimnin me temperaturat e ulta. Kjo familje sociale thot se u janë harxhuar drut për ngrohje, të cilat i kanë siguruar me borxhe, ndërsa gjatë ditëve të fundit e tërë lagja ka ngel pa energji elektrike. Kryefamiliara 74 vjeçare Mevla Veseli thot se me shumë vështirësi po i përballojnë këto ditë me ndërprerje të rrymës edhe shpeshherë edhe të ujit. Ska struj, ska mojtis, ka vjet për vjet në kanë bon që shto, ama si vjet shumë. Me drun, që ati her me drun, her pa drun, edhe mund lime të lëndrun me gjik, se me bon mafta të shka bëjune. Po e ko marrë në veresi, një njëri të lëka ko me hënez me pagu pare me alon. Edhe banorët e tjerë të kësaj lagje thonë se mungesa e rrymës ka bërë që ata të ngelen pa dru për ngrohje. 8 metrë drunë këmë pas, 11 antarë jemi në shpe, 1 orë kemi rrimë, 20 orë s'kemi, në shtaj kam argjohë 6 metrë. S'ka edhe një dija si a i kam arë si kam. Nga i vënë thonë se banorët e kësaj lagje nuk kanë lejuar rekonstruimin e rjetit elektrik dhe çdo herë që kanë ngarkesë elektrike shkaktohet defekti siguresave. Disa herë kemi apeluar që ekipet e EVN-s të lejohen të ambarojnë projektin, të ndërrojnë të gjithë rjetin elektrik, sepse këto probleme vetëm në këtë mënyrë do të eliminohen. Rreshtet e fundit të shkaktuan probleme edhe në komunikacion, ku disa akse rrugore ishin bllokuar për shkak të mospastrimit nga bora, sidomos për mjetet të rënda transportuese. Rrugët në fshatrat të Kumanovës edhe në disa vend banime tjera sot kanë qenë të bllokuara, ndërsa nga qendra për menaxhim e kriza theksuan se disa akse janë të hapura dhe se ka lëvizje normale të mjeteve të rënda transportuese. Komunikacioni në vend zhvillohet me vështirësi në kushte dimrore me rrugë të lagështa. Pengesa që ishe në mëngjes u hoqën, por rekomandoj që voziteset e automjeteve të rënda se kjo gjendje është ndryshueshme të informohen para se të nisen për rrugë. Rrugë të papastruara janë ato malore, Makedonski Brod, Volqe, Breznic, Ramne e të tjerë. Në disa komuna temperaturat e urta shkaktuan edhe probleme me ujësjellësi. Në Gjevgjeli, qytetarët edhe disa institucione publike sot kanë kërkuar ndihmë nga sekretari i ujësjellësit dhe kanalizimit për të sanuar defektet e shkaktuara në rjetin e ujësjellësit.